Me grupin e tëftuarve që kanë ardhur në Shtetet e Bashkuara për të marrë pjesë në mëngjesin kombëtar të lutjeve, është edhe Zoti Ramush Haradinaj, kryetari i Partisë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Zotin Haradinaj e kemi sot të ftuar në studion e Ditarit. Mirëmbrëma, Zoti Haradinaj. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Mirë se erdhët. Si, me çfarë mbresash vini nga pjesëmarrja juaj në mëngjesin e lutjeve kombëtare këtu në Washington? Ishte hera e parë për mua. Kam dëgjuar prej kolegëve që kanë marrë pjesë më herët. Në fakt u përputhën ato që kam dëgjuar, ishte një ngjarje e mirë, në atë parë me ndjenja të mira, një mundësi me qenë bashkë, por edhe me i pa autoritete zyrtare të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe shumë miq që merren me temat tona, me çështjet tona në Ballkan, pra ishte një ngjarje e mirë. Ndërsa ju keni qenë këtu në Washington, në Prishtinë kanë vazhduar për disa ditë protestat të studentëve të Universitetit të Prishtinës. Çfarë reagimi keni ju për këto protesta? E kam përqiel situatën me protestat që po zhvillohen. Mendoj që kërkesat e studentëve janë të drejta, që të ndodhin ndryshime në Universitetin e Prishtinës, në ka rëkeq për eskalimin e protestës edhe për incidentet që kanë ndodhë, por besoj që kërkesat janë të drejta, pra janë kërkesa legjitime dhe është mirë që të reflektojnë institucionet e vendit, por edhe rektorati dhe rektori. Sipas jush, çfarë masash duhen marrë për të dhënë drejtim kësaj çështje? Po, e para është mirë që me i dhënë hapësirë universitetit me reflektu, dhe të thotë me u shpallë edhe përgjithësitë për gjendjen në universitet, pse ka ndodhur ashtu si është gjendja, në mënyrë që ata që janë më përgjegjës për një gjendje të tillë, në bazë të këtyre përgjegjësive dhe të lirojnë hapësirë për kuadër të ri, për njerëz që dëshirojnë me i dhënë ndihmën e duhur universitetit, që universiteti më qenë jo vetëm institucion i dijes, institucion i vlerave të shkencës, por edhe që të ketë edhe një besim nga qytetarët dhe nga studentët në institucionin e universitetit. Kohët e fundit në konferencën e Mënihut, më konkretisht sekretari amerikan i shtetit John Kerry ngriti shqetësime për korrupsionin në Ballkan, përfshirë dhe Kosovën. Sipas jush, çfarë masash duhen marrë nga qeveria e Kosovës për këtë çështje? Po, funksionin e parë, institucionet, qeveria, gjitha institucionet e kanë mos përfshirë në korrupsion, këtë do të ishte ndihmësa e parë. Më pashtaj edhe një gjyqësor i pavarur, i fuqishëm, pra i përkrahur në shoqëri, edhe një vetëdijsim të qytetarëve se mund të jetohet pa korrupsion, se mund të punohet pa korrupsion dhe se mund të ushtrohen të gjitha të drejtat, ose të sipërmarrësve, ose të atyre që janë palë në punë përbashkë me institucione pa korrupsion. Zoti Haradina, gjatë këtyre viteve të fundit në Kosovë, shumë energji është kushtuar bisedimeve me Serbinë dhe duket se janë lënë bazdore disa çështje të jetës ekonomike dhe sociale që ka vendi. Sipas jush, cilat janë disa nga problemet me cilat përballen sot populli i Kosovës? Para në Ballkan është mirë kur vendet bashkëbisedojnë. Ne kemi pas interes për biseda, për shkak se gjendjen në veri e kemi pas të rënë, edhe nuk kishim një zgjidhje tjetër, një mënyrë tjetër për ta zgjidhur. Janë arritë disa rezultate në veri, e duhet t'i ruajmë ato të arritura, por edhe t'i zhvillojmë matutje duke integruar sepë të veriut në jetën institucionale të vendit. Ndërsa mungesa e fokusimit për çështje themelore qeverisë, që si kurse i cekem ma përpar, ka në shprejhje edhe para dialogut. Pra, më vje keq të them në këtë rast, por kualiteti qeverisës shihet që në ditën një të qeverisës dhe pashtaj trendi i miri ose i keqi vazhdan. Në Kosovë duhet t'i kthejemi një gjendje të rendit dhe të ligjit, që është rend dhe ligj i mirëfillt në vend, dhe një kosisht një oferte ekonomike për qytetarin e vendit në ratë parë, pra ata që është pa punë me mundësi me u vetë punësu, për ata që punësojnë njerëz me mundësi me rritë numrin e punës, por edhe për investime nga jashtë. Pra, kryesisht, institucionet e Kosovës duhet bëjnë atë që njihet si kredibilitet, duhet t'ja kthejmë kredibilitetin ofertës sonë. Sot kredibiliteti ynë edhe ofertës sonë, qoftë për qytetarin e vendit, qoftë për investitorin e jashtëm, është bërë. Zoti Haradinaj, ky muaj i shkurt është një periudhë kur po rishikohet procesi zgjedhor në Kosovë. Juve, ndërkohë që është shtruar më të madhe çështja e përfaqësimit të pakicave në kuvendin e Kosovës sipas paketës Artisarit,
Për këtë ka pasur debate në Kosovë. Cili është qëndrimi juaj për këtë? Para ne kemi nevojë me përmbyll reformën dhe kemi nevojë me shkuar zgjedhje me dakordim nga aspekti politik, sepse do të ishin edhe zgjedhjet më të mira dhe Kosova ka nevojë me rritje standardin e zgjedhjeve. Kto që shkuan ishin në standardit mirë, por duhet vazhdojmë këtë trend. Nuk u xojmë kthehem prapa, mirë, por zhvillimet politike në vend janë më dinamike. Edhe nuk e di se a do të mujmë me marr kohën e duhur. Që me përmbyll të tërën që kërkohet nga reforma zgjedhore, mund të ndohë që të shkojmë në zgjedhje edhe më shpejt, por Kosova pashtu e ka në interes të siguroj përfaqësimin e pakicave. Në fakt, Komitetet Etnike në Kosovë përfaqësohen në institucionet e Kosovës edhe në legislativ edhe në ekzekutiv, edhe pa vendet e rezervuara, por unë dhe Alianca kemi mbi të hapur për mundësin që Kosova mi ofru edhe një mandat komiteteve etnike, pra përmes vendeve të rezervuara, po ato me gjithë atë përfaqësohen në institucionet e vendit. Të bisedojmë pak për çështjen e luftëtarve nga Kosova në luftën e Sirisë në krah të Al-Kaidës që kanë ngritur shqetësime legjitime në Kosovë kohët e fundit, madje qeveria miratoi dhe një ligj për këtë çështje, për mos lejuar pra qytetarët e Kosovës të shkojnë të luftojnë në krah të Al-Kaidës. Sipas jush, ky ligj i qeverisë do të ndihmojë në këtë aspekt? Kosova është një shoqëri shumë tolerante në kuptimin e fesë, në kuptimin e ndjenjave ndërfetare, ndëretnike, ka një tolerancë njerëzore. Është një shoqëri që ka jetu me këtë tolerancë. Në Kosovë ka një kohë që rrymat ndryshme, ekstremiste, provojnë me nxënë vend në Kosovë, të cilat janë dëmshme për Kosovën, të cilat veprojnë mënyra të ndryshme, duke i shkaktuar dëme vendit. Njëra nga këto mënyra, njëra nga pasojat e këtyre rrymave, është edhe vullnetarët, qytetarët e Kosovës që shkojnë jashtë vendit për të marrë pjesë në luftra. Qytetarët e Kosovës mund marrin pjesë në veprime luftarake vetëm në rast se shpallet gjendje lufte në bazë të rregullit nga institucionet e vendit. Të gjithë ata që marrin pjesë në çdo konflikt jashtë vendit, të pathirur nga institucionet e vendit, atëherë ata veç kanë kryer një krim. Qeveria dhe institucionet e Kosovës kanë bërë veprim duhur me e sankcionu me ligj një sjellje të tillë të njerëzve, por unë e shfrytëzoj rastin me i ftuar qytetarët e Kosovës, familjarët e djemve, të gjithë ata që kanë ndikim në Kosovë, që mos ta bëjnë një krim të këtill dhe mos marrin qafë veten, por dhe mos i bëjnë dëm vendit tonë. Zoti Haradina, ju faleminderit për intervistën dhe urojmë të mirat. Faleminderit shumë.